serbë që jetojnë në Bosni marrin pasaportat serbis, italian që jetojnë në Argentinë marrin pasaportat italis, e kështu me radhë ne jemi diskriminuar nga shteti shqiptar. Vetëm ne shqiptarët e Maqedonisë për e Kosovës që nuk e gëzojmë atë drejtë. A është edhe Roma shqiptar që e kundërshton këto ajo? Në organizim të aleancës kuqezit ditë me parë në Berlin, një grup i shqiptarëve, kryesisht nga Maqedonia të cilët jetojnë në Berlin dhe disa vende tjera të Gjermanisë, të pajisur me simbole kombëtare, kryesisht me flamuj dhe me plisa në kokë, të tubuar para godinës ku është vendosur ambasada shqiptare në Berlin, në heshtje përmes plakatave kërkuan në shtetësi dhe të drejtën e pajisjes me pasaportë shqiptare. Në krye të këtij grupi protestuesish ishte kryetari i Aleancës Kuqezi, Kreshnik Spahil, i cili para pjesëmarrësve të kësaj proteste tha: Para 3 vjetësh, me datë 28 nëntor, kemi shkuar me heq kufirin Shqipëri-Kosovë. Edhe një miku jonë që quhet Ali Aslani, i ka bërë 4 vargje poezi për ta kuptuar më mirë këtë që se ne jemi bletë. Pa, si ishte mundur në këtë dhe, ne shqiptarët mërgjimtar në dhe. Djemë të shkojnë trokasin të porta, nëna vetë i kërkom pasaporta. Sepse sot jemi i vetëmi kombë, ndryshe nga Kroatët, ndryshe nga Serbët, ndryshe nga Grekët, ndryshe nga Kinezët, ndryshe nga Gjermantë, ndryshe nga Francezët, ndryshe nga çdo kombë tjetër që japim pasaport veç atyre që banojnë në Shqipëri. Sot pasaporta shqiptare ndahen më shumë, pasaport shqiptare po marrin më shumë pasaporta bulgare, 2000 vit, marrin më shumë pasaporta serbe në Kosovë, më shumë pasaporta greke në Çamëri, dhe pasaportat shqiptare nuk ndahen. Sot një shqiptar i Preshevës, i Tetovës, i Kumanovës, i Shkupit, apo i Prishtinës, konsiderohet histori me kinez. Kinezve ju kërkohet 5 vjet qëndrim, edhe shqiptarve ju kërkohet 5 vjet qëndrim Shqipëri. Ka shqiptarë të Prishtinës apo të Shkupit që kanë 4 pasaporta, e kanë të Hollandës, e kanë të Amerikës, e kanë të Serbisë, e kanë të Kosovës, por nuk e kanë të Shqipërisë. Ismail Kadareja në një bisedë ka thënë politikë më armiqësore, se ta lësh një shtet me 2 milion banor nuk ka. Po t'je i vogël, je i shkatrum politikisht, ekonomikisht, diplomatikisht. Çdo gjë buron e zeza nga çdo gjë. Na infraqëri thonte, ti Shqipëri m'jep nderë, m'jep emrin shqiptar. As nderin s'po na japin, as emrin shqiptar s'po na japin. Se emrin shqiptar ta bën pasaporta. Nuk ta bën me thonë nga kam qenë, e qysh kam qenë. Një person quhet Gjerman kur ka pasaportën Gjermane. Në qëse nuk ka pasaportën Gjermane, quhet o Gjergjan, o Polak, o me atë pasaport që disponon. Realisht, kur kemi uftu 2000 km për të artu, ndalum Milano, ndalum në Innsbruck, dhe në gjdo kilometr mërshim nga i lajmë të zi, o nga Shkupi, o nga Prishtina, o nga Tirana. Dhe vinim 8 vjetorin e pavarësisë Kosovës me gjysëm busqeshje, për gjysëm urimi, për atë gjysëm shtetë që gëzon gjysëm pavarësi. Sepse atje gjysma e popullit proteston, gjysma e popullit feston. Gjysma e popullit emigron, gjysma e popullit papun. 99% varfrohen, 1% pasurohen. Dhe realisht, themi gjysëm pavarësi dhe themi tjetë viti i fundit kështu, sepse Kosova nuk ka lindë në 7 më qëkur. As Shkupjet e Tova s'kan lindë në atë ditë. Shqipëria lindore. Dhe ne urojmë tjetë viti i fundit, por tjetë dhe viti i parë dhe i fillimit të bashkimit një Shqipërie veriore me pjesë të tjera të Shqipërisë jugore apo Shqipërisë lindore. Sepse realisht, sot, Tirana dhe Prishtina
apo Shkupi janë duke lëngu. Shqiptarët e që jetojnë në Shkup antetov, në Shqiprin lëndorë, janë më të coptuar dhe më të përqarë së kur. Shqiptarët në Prishtinë, në Kosovë, janë ty me flakë. Janë gati kur filloj vlavrasja dhe gjakderdhja më kej se ku do. Shqipria në krizë dhe më zi nuk bëhet. Dhe sot nuk janë për të mështet asë këmë. Nuk mështesin do të asë shqiptarët e gërije, asë shqiptarët e... Për të arsye, ne kemi sensibilizu me dy projekt ligje që po nënshkruan në gjdo kryeqytet e Europës dhe shtetet e bashkurat e Amerikës, e para që pasaport për gjdo shqiptar, mi afton të ketë një prin nënën ose babën shqiptar, dhe e dyta, projekt ligji që shtetasit shqiptar të zgjidhen dhe të zgjedhin, që do thot e drejta atyre të votojnë kudo që janë, në mënyrë elektronike që të marrin pjesë për forumet e tyre qeverisë dhe vendimarrëse. Askush nuk mund të konsiderohet turist. Çdo shqiptar sot kudo që jeton, qoftë Shkup, qoftë në Prishtinë, qoftë në Tiranë, qoftë në Berlin, në Shqipëri kur vjen konsiderohet turist. Vetë shqiptar nuk konsiderohet. Dhe në Tiranë dalin pastaj krenohen, thonë kemi 3 milion turist. Nuk mund të jesh turist kur je shqiptar. Dhe kjo histori duhet marrë fund një herë për gjithmonë. Shqiptarët do mbeten të vegjël, Shqipëria do mbetet e vogël, nëse jemi një popull 2 milion me pasaporta, nëse jemi një treg ekonomik 3 milion, nëse ne nuk shkojmë drejt unifikimit të numrit tonë, mbetemi një kope e panumërueshme. Edhe gjëja e gjallë, edhe vënë, edhe delet, edhe lopët, çdo pari kur i nxjerr me i kullot, i di se sa janë. Ne s'dim njerëzit sa janë. Një shtet dhe një kombë i cili nuk di sa njerëz ka, nuk mundet me hecë për para dhe t'integrohet. Dhe për këta arsye, ne do i paraqesim muajt vim të dy përgjigje në Tiranë, për të mështet një ide e cila është bazamenti i të ardhme së shqiptarëve. Në qofë se së mësohemi, tjetëtojmë bashkë, nuk do mësohemi kur t'jemi pjesë asë afër Gjermanisë, asë afër Bashkimit Europian. Në qofë se ne sjetëtojmë do të me një familje si shqiptarë, si mundemi ne t'jemi pjesë e një familje Europianë. Dhe për këta rësue ju thashë që kemi ardhë me gjusë busqeshe, me gjusë urimi, sepse ne prap ngelemi një kom me dy flamur, gjys flamuri kuqe zi, gjys flamuri kuqe verë, dhe jemi me dy himne, njëri me vargje, tjetëri me muzikë, dhe jetojmë disa shtete. Dhe unë do të amyllë këtë fjalim, sëse në ditë djele edhe për ju e shumë në mbajtë fjalime politike, prap nga gjysëm hymne, të cilët prap i di me gjysëm vargje. Sepse gjysmat e tjera, politikanët tani kanë hesh dhe i kanë vjetë. Dhe me drejt Kadareja tha, kur kam recitu vargjet e plota të himnit tonë kombëtar, jam befasuar nga akademikët gjermanë se thanë si ka mundësi vetëm himni juaj ka kaq vargje madhështore të munguar. Dhe unë po ju them katër vargjet e gjysmës së himnit, me gjysmë zëri, me gjysmë busqeshje, me gjysmë urimi, të cilat ne i këndojmë gjithmonë për gjysëm. Se Zoti vetë e tha me gojë, se kombet shuhen për mbi dhe, po Shqipëria do të rroj, për të jetojmë ne. Faleminderit. Disa nga protestuesit thonë se po kërkojnë vetëm të drejtën tonë që të pajisemi me pasaport shqiptare. Duam që edhe me dokumente personale të identifikohemi si shqiptar ashtu si që dhe jemi. Disa nga ta thonë se këtë drejt po ja u bëhon qeveria shqiptare.
Kosovën e tua se jam Kosovar. Unë si jam politikan, unë e kuptoj që ne jena shqiptar, unë si jam as Macedon, as Kosovar, me gjithë se nërën për Kosovë e kom, ne jena shqiptar dhe dalona me pashoshin, me nështësinë e Shqipërisë, si shqiptar. Nuk mundët Macedonët i kanë marë këtë pashoshat bugar, jetojnë në Macedoni, dhe janë bugar shumica, ne si shqiptar nuk kena drejt pashoshin e Shqipërisë ta marë. E kjo është qudi, e pora të shkak, unë e ndjevitin shqiptar e kam qif, kena nështësinë e Shqipërisë, edhe me ndoj që i bollësh. Sa shtu me ka që vogël i... Pësot është e dil, njerëzit janë edhe ke koha e shkurt për me informu njerëzit gjithë, edhe shumë mica janë të fushët maqëdonistë, Kosovës, a i shofje ditre vetë ajo, e është problem, se... Si kuptoj, për shemë, shumë mica e Kosovarve, thujnjën e Kosovarë, kanë problem me pashoqen e Shqipërisë, ndërsa nuk e kuptojnë domethënien e kësaj pune, po ne jemi gjithë shqiptarë, s'ka Kosovar, s'ka Tetovar, apo çam Greqisë, ne jemi gjithë shqiptarë dhe duhet të pas në shtetësinë e Shqipërisë, si çdo gjermon që jeton në Kanadë, jeton në Rusi, s'di di fjalë gjermanisht, japën në shtetësinë, japën banesat, japën këtë mirat. Kupton, kjo është puna. Po, ne jemi të bukë këto, për me qëfas një paknaci, për arsije se ne si shqiptarë nuk zëmë drejtën e marrës pasaportën shqiptarë. Kemi rastin e Macedonës dhe Macedonisë, se në jam gatetova, që kur dunë marrim pasaportën bugare. Por me ndemë se në tardë me ndu se të vilitohet ma te për këtë problem, edhe të kesë ma te për njërës që si procedurë të hijen parlamentin e Shqipnisë, pranohet këtë ligjë edhe në të marrin pasaportët shqiptare. Shqipëria si shteti am duhet çdo shqiptari të jap pasaportin që jetojnë në drojet e veta Shqipërisë që janë shpërndame, që janë soptume nga lufta. Për këtë shka kemi darë që Shqipëria të ndronë ligjin të jep çdo shqiptari pasaportin e Shqipërisë. Për këtë shka kemi darë protestojnë. Jam nga Macedonia. Keni qitë do njëherë ju kërkesin, keni apliku për pasaport shqiptare? Jo, për nuk në lejo si pas ligjin me apliku, se ka do kushte. Ajo duhet, nuk kemi apliku, është vështirë, si mas ligjit. Duhet ka do regula atje investime, paracitja tjetosh një vit apo dy si pas kushteve Shqipëris, nuk është lehtë, si qdo shte që i ka bo. Macedona si tje i marim pasaportat e Bulgaris, ne duham pasaport për qdo shqiptare. Kjo është motoja jonë. Faleminderit. Unë kisha me thanë vetëm se duham të marim pasaportat e Shqipëris, se unë ku më apliku një herë vetëm se në kërkun disa kushte shumë të vështira për me marë pasaport Shqipëris. E për atë shka gjinda këtu me protestu për me në i dhanë pasaportat gjithë Shqiptarve ku gjinëmi. Edhe unë vinë nga Tetova. Unë jam Lavino Durmoku nga Kamenica e Shqipëris. Edhe unë duha të gëzoj drejtën time për që të pajisë një pasaport shqiptare si qdo vend tjetër që e gëzëm për popullën e vetë. Pastaj, unë jam shqiptar dhe është e drejtë ime të pajisë me nëshqitë shqiptare, i përkasë komi shqiptar. Nuk e di vetëm pëse vetë në shqiptar nuk e gëzojmë të drejta. Kjo është përsëri një turp politik i politikave në Shqipëri, po dhe në gjitha truja shqiptare që punojnë vetëm për interesat e tyre partijakta dhe personale, por asesi për interesa qoqërorë të kombit shqiptare në Balkan. Në jam taj dërvishi e cili gjendime në këtë protest këtu, ku protestojmë për qështje në nështësisë shqiptare, ku i takonë se cilit, ku do që jam është në botë, këmi orë të protestojmë qeverie Shqipërisë të realizohet këtë qështja e nështësisë shqiptare, se cilit i takonë, se cilit komësit e kanë bërë këtë të flosmi për nga Macedonasët, ashtu e kanë morë të Bugarisë, pse mësë me morë na, ose pse mësë me realizu kjo që të takonë si cilë shqiptarë. Kemi ndonë me protestu që me pas drejta me marë në shëllësinë shqiptarë, me pas një kompë një pasaport, që mund me më olivisë në këtë botë me një pasaport. Dhe keni shprejtë se kjo do të realizohet? Po shpesëm që do të bëhet. Ndo shtë avonohen dhe pak, po shpesëm që bëhet mirë. Unë jam përfaqësuesi i Aliancës Kuqezi, kemi marrë një iniciativë
për çdo shqiptar pasaport të Shqipërisë. Kemi ardhur për krahet të gjithë shqiptarëve të diasporës që të sensibilizohen që shteti shqiptar duhet të japë pasaportë për çdo shqiptar kudo që do. Ato i kanë fajet ato të mëdhit parlamenteve, që bëjnë çishi trika. Nuk angazhuan mirë për popullatën, veç i këshirin punë të veta, kër i kanë votimet, cendet, gjoja ta. A i bëjmë pak qefet, edhe masani, i këshirin punë të veta. Edhe ne angare rrugëve të Evropës të këtë gjithë. Kjo është një problem që politika shqiptare dhe politika kosovare, politika shqiptare, Maqedonisë nuk e mërë me seriozitet këtë punë, dhe për dire sa ta nuk e mërë me seriozitet në mërë që kemi pas probleme. Kjo është lëj punë, vullnet, vullneti është për punë në bëngë, atë jo problemi. Kryetari Aneancës Kuqezi, Kreshnik Spahil, thotë se është absurde që të gjitha vendet të rajonit, por edhe ato të Evropës, i pajisin me pasaporta bashkëkombësit e tyre të cilët jetojnë në përvende tjera, ndërsa shqiptarve ju mohohet kjo e drejtë. Shqiptarët mbeten i vetmi popull dhe i vetmi kong, ku shteti i tyre nuk i jep pasaportën shqiptare. Ndryshe nga kroatët, ndryshe nga gjermanët, ndryshe nga francezët, ndryshe nga amerikanët, ndryshe nga serbët, ndryshe nga grekët, ne jemi vetmi shtet i cili kemi pajisë me pasaporta afro 20% të shqiptarëve. Shqiptarët të cilët në gen kanë qenë dhe mbeten shqiptarë prej 2-3 vjetësh, shteti am Tirana Zyrtari nuk jep mundësinë për të pajisur me pasaportë. Vetëm me kombin shqiptar ndodh kjo dhe vargjet e naimit ti Shqipëri më jep nder, më jep eprin shqiptar, me sa duket Tirana dhe Shqipëria nderin mund t'ja kenë dhënë për emrin shqiptar por refuzojnë t'ja japin. Së shpejti në parlamentin e Shqipërisë po paraqiten dy projekt ligje, projekt ligji i parë për t'i prezantuar qeverisë shqiptare dhe parlamentit shqiptar nevojën që çdo shqiptar kudo që është me banim mjafton të ketë një nga prindrit me origjinë shqiptare për të pajisur me pasaport. Një drejt legjitime, një drejt naturale, një drejt kushtetuese që buron nga gjithë parimet universale. Dhe prekligji dytë është për t'i dhënë mundësi në të ardhmen që ata të zgjidhen dhe të zgjedhin. Pra mundësinë që ata të votojnë kudo që janë. Ashtu si që kushtetuta Republikës i jep mundësin që gjdo shteta si bitë 18 vjeqë të zjedhi dhe të zjedhet, ashtu dhe shqiptarët kudo që janë. Gjdo kush duhet ta kuptoj që një Shqipëri e vogël me 2 milion e gjysë banorë do të mbetet gjithmonë e vogël qoftë në influencën diplomatike, qoftë në atë politike. E pra, me sa duket, ne shqiptarët nuk e meritojmë, sepse ne nuk jemi një kombi vogël, jemi një ndar kombet më të mëdha në Ballkan, dhe tashmoj qoftë në anat diplomatike, politike, por edhe ekonomike, si një treg më i madh, duhet me dojë mos të japim emrin shqiptar, shqiptarve kudo që janë në çdo cep të botës. Me qenë se ishte ditë e diel dhe askush nuk ishte në ambasadën shqiptare për të marrë një prononcim lidhur me këtë protest, ne e shfrytëzuam rastin që lidhur me këtë çështje të marrin një prononcim nga Ministri i Drejtësisë së Shqipërisë, Ylli Manjani, i cili këto ditë ishte për një vizitë zyrtare në Berlin. Gjitha këto janë çështje që ne duhet të bisedojmë me qetësi, duhet i shohim hap pas hapi dhe si pas çdo rasti konkret. Nuk është mirë të tipizojmë rastit, nuk është mirë të krijojmë klimt e cila na e vështirëson marrëdhënien po themi diplomatike edhe me shtetet e tjera. Ne jetojmë një realitet global sot, nuk jetojmë në një realitet të izoluar, nuk mund të marrim vendime në mënyrë të njëanshme, ashtu siç nuk mund të marrim edhe vendime të papjekura. Unë e kuptoj shumë mirë dëshirën e qytetarëve shqiptar për të patur procedura sa më të lehtësuara për pajisje me pasaport. Sigurisht ne po bëjmë më të mirën e mundshme që është e mundshme, pra që është e lejushme dhe e mundshme për të bërë. Por çështja e dëshirave pastaj është një çështje që nuk mbaron kurrë. Dhe unë do kisha dëshirë të isha shtetasi i shtetit të ri të Kosovës. Do ishte mirë ta kisha dhe unë një shtetësi kosovare, do ishte shumë mirë. Let's go.
Me siguri se në të ardhmen, edhe shqiptarët të cilët jetojnë jashtë kufive të Shqipërisë zyrtare do të kenë të drejtën e marrjes së pasaportës shqiptare. Por se kur do të ndodhë kjo, siç tha edhe vetë ministri Manjani, nuk do të varet vetëm nga dëshira jonë për ta marrë atë, por as nga gatishmëria e qeverisë për t'i pajisur bashkombasit e vetë me në shtetësi shqiptare.